Mirëmbrëma e martë, ora 22:15 minuta, takohemi sërish në emisionin Click Plus. Goditjen më të fuqishme ndaj marrëveshjes së Perzhinës, siç cilëson edhe BDI, vendimin për falje të kryetarit Ivanov, partitë në pushtet tentuan ta zbusin me plotësimin e ligjit për falje, ndërsa vet Ivanovi me tërheqjen e 22 faljeve që nuk kënaqën kërkesat e ndërkombëtarëve dhe as opozitës vendore. Dhe derisa asnjë parti nuk prononcohet për datën eventuale kur do të formohet qeveria kalimtare, kur do të kthehen ministrat e LSDM-s, apo prej kur do të numrohet 100 ditë sipas zgjedhorës, sipas Perzhinës, në opinion përfitet një rifreskim i qeverisë aktuale në radhët e BDI-s. A vazhdojnë edhe më tej të ngecin, në vend se të ecin proceset në vend dhe cilat janë agendat e BDI-s dhe LSDM-s në këtë realitet politik, debatojmë me të ftuarit e sontëm në studio. Atëherë nga Bashkimi Demokratik për Integrim kemi antarin e kryesisë të kësaj partie, njërit ZDN-s i Bashkimi Demokratik për Integrim, zotëri Ubujar Osmani, mirë se erdhët. Mirë se u gjetë. Nga Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë, gjithashtu antari i kryesisë të kësaj partie, zotëri Edmond Ademi, mirë se erdhët. Mirë se u gjetë. Dhe për të debatuar me ta, sonte sërish kam kënaqësinë në studio të kem analistin Visar Ademi. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe dhe profesorin Mersi Maksuti, i cili do t'jape vështrimin e tij juridik mbi ndodhit në vend. Zotëri Osmani, para se të filloj me debatin, diçka që po komentohet shumë në opinion dhe që do t'ishte mirë, do shta ta digjojnë prej vet jush, pse ju, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Partia Demokratike Shqiptare, nuk pranoni debate me partit jashtë parlamentare? Shifni, BDI-n për një punë nuk mund të akuzoni, ajo është për ngulfatje debatit. Më në thonë, BDI nuk refuzon asë një formë të debatit, dhe këtë jemi dëshmitar gjithë, unë vetë, edhe me këto iniciativat e vogla politike, kemi qenë debat, unë personalisht kam qenë debat disa herë, a veçanërisht aso kohë kur PDSH refuzon të debatet në disa mediume dhe kur nuk kishte kështu një numër të madh të medjave shqipe. Mirë po tash, kur dy partit të cilet kanë legitimitetin e qytetarve nga zgjedhjet e fundit janë veç më pjesë e debatit, atëherë iniciativat qytetare të cilet nuk kanë kaluar testin e qytetarve mund të jenë pjesëmarrë këtu në formën e analistëve, por për të bërë debate mbi platforma do duhet fillon ose fushata zgjedhore ose të kalojë njëherë testin e qytetarëve të shohim kë e përfaqësojnë dhe në emër të kujt flasin ata. Doni të thoni që gjatë fushatës zgjedhore do t'uleni në studio për të debatuar me ta? Do të lesojmë atëherë, shifni, unë mund edhe në mënyrë metaforike të them ju edhe në ndeshjet sportive keni rregullat lojës. Nuk mund me një ekip si Real Madridit luan një ekip e vogël e cila nuk ka kaluar të gjitha ato ciklet e nevojshme për të arritur atje. Ashtu që edhe këtu në politik duhet të keni një legitimitet ose të keni një nivel për të debatuar me partitë të cilat flasin në emër të 153.000 qytetarëve shqiptarë nacionale. Okej, okay, atëherë në këtë fjalorin tuaj ose Barcelonën mos thithnohen ata të cilët janë. Okej, unë nuk kam shumë njohuri për ekipet e futbollit që po i përmendni ju, por të hidhemi te ky terreni politik këtu në vend. Në fjalorin tuaj po luani her me VMRO-n, her me LSDM-n. Më saktësisht, i mundësuat Ivanovit një teren për falje selektive, nga ana tjetër po mbështesni LSDM-n në procedurën për votbesim, për mocion për votbesim. Shifanita, për të kuptuar më mirë pozitat e BDI-s, vendimet e BDI-s, ose spjegimet e mia sonte, do të tjekim nga mendja perspektivën e analizave të vendimeve të BDI-s nga prizma e intereseve të partijake të LSDM-s dhe VMRO-s. Ndoshta nga ndikimi i analistëve, ndikimi i medjave, është krijuar një opinion se vendimet e BDI-s duhet çdo herë t'i vëmë kontekst se a i ndihmoi sot politikës partijake të LSDM-s ose të VMRO-s. BDI nuk ekziston për të rikthyer LSDM-n në pushtet, as për të mbajtur VMRO-n në pushtet. BDI ka politikat e veta të cilët i nxjerr nga legitimiteti i qytetarëve shqiptar dhe në bazë të platformës të cilën ne e kemi premtuar para tyre. Ashtu që normalisht që politikat e BDI-s një herë do t'i konvenojnë njërës palës e tjetrës, një herë do t'i dhënohet njëra palës e tjetrë, për shkak se jam politika autonome dhe unë jam i gatshëm për t'i spjeguar ato politika po këtu. Por do t'kemi problem të kuptohemi njëri me tjetrin nëse nuk e hjekim atë kontekstin se
politikat e BDI-s duhet t'i konvenojnë njërës palë ose tjetërës palë. Iniciativat e BDI-s rikthyen Macedoninë nga gremina e sigurt në të cilën po shkonte vetëm disa ditë më parë. Solli iniciativa ose vendime të cilët ishin të paparamendueshme vetëm disa ditë më parë dhe sa mundi riktheu mundësin për të vazhduar dialogu politik, riktheu angazhimin e komunitetit ndërkombëtar dhe riktheu shpresën se Macedonia do të përfundon këtë kriz e cila ka paralizuar shtetin dhe e ka sjell deri në këtë situatë që është tash. Po mund të filloj me cilën do iniciativë diskutoj. Cilat ishin dy kërkesat themelore të opozitës për të rikthyer ata në proces. Anulimi i zgjedhjeve, rikthimi i parlamentit dhe abolimi i ose tërheqja e vendimit për abolim. BDI i mundsoi të gjitha këto parakushte, përveç abolimit i cili do kompletuar tërësisht dhe natyrisht se presioni do vazhdoj pasi që u krijua mundësia ligjore për të dhe tani partit politike duhet të ulemi edhe të themi mjaft është më me këtë kriz, se nuk e duron shteti më këtë kriz, nuk e durojnë më qytetarët, mjaft më me kalkulimet partijake, gjejmë një zgjidhje dhe të rikthehemi agendave tonë. Okay, Visari kishte replik nga jush? Do shte, jo replik një koment vogël për të sfiduar pak Bujarin, fakt. Unë më duhet bëj një hyrje të vogël për të sqaruar vetëm, pastaj normalisht kam një pyetje në fund për Bujarin. Shqiptarët kanë treguar edhe më herët se pavarësia, por kanë treguar gjatë gjithë historisë së vetë që e duan shumë Maqedoninë. Edhe kanë dhënë prova për këtë. 1991-shin kur u pavarësua Maqedonia, shqiptarët sakrifikuan të gjitha kërkesat etnike me qëllim që Maqedonia do bëhet një shtet multietnik, një shtet i barabartë, një shtet i drejtë ku do sundon ligji. Edhe shqiptarët do jenë të barazvlefshëm me etnitetin tjetër Makedonas. I sakrifikuan të gjitha të kërkesat e tyre etnike, me qëllim që të krijohet pavarësia e shtetit, sepse të kishte rrezik që do shpërbëhet shteti ose jo. 1994 deri në 2001-shin për hir të krimit institucioneve, institucione të skrit institucione, duhet të hiqet prap dorë nga kërkesat etnike. Dhe me thonë atër u kriju elita ekonomike e Makedonisë, u bë privatizimi i pronës publike, privatizimi më kriminal që ka pa do njerë Maqedonia, dhe me të në gjithë patun shmëris, aseteve, tregjeve që këto kompani kishin, edhe shqiptarët të mersisht të përjashtuan nga këtë proces. 99.97% të kapitalit publik përfundoj në duart e një grupi etnik. Edhe kjo u tha që dhe gjo nëra duhet kryohemi institucionet dhe duhet sakrifikohemi. 2001-shin, në fakt, ishte një shans i bukur që të kompensohet edhe shqiptarët nga pak a pak të fillojnë të frimojnë lirëshëm, të fillojnë të integrohen edhe ekonomikisht, edhe politikisht, edhe profesionalisht. Për fat keq, ky lloj shansi i humb, sepse u pa që me këto lloj persona jo profesional, me këto persona të cilat i kanë privatësu të drejtat kolektive shqiptarëve, edhe këto u pa edhe nga bombat e Zaevit, që të marrin beneficion e private u pa që kjo lloj procesi, më thënë, dështoj krejt. Ajo që duat them unë është se 2006-2016 shkoj në një mas të tjetër, dhe më thënë, që fëse filloj 2002-2006, kishte një lloj avancimi, u futën, dhe kjo edhe për mëritë të BDI-së, u futën disa persona në administratë publike, u reformua, për shembull, siguria, fillojnë shqiptarët të jenë garantë të sigurisë në vendë në mëmjet integrimit policëve. 2006-2016 për hatër të emrit, u krijuan përsëri kompromise, u sakrifikua interesat kolektive shqiptarëve, me qëllim që makedonasit të mund bëjnë luftën e vetë etnike, si shtot BDI-a, me qëllim që të mund të zgjidhet emri. Dhe kjo sakë e emrit fillojnë 10 vite. Në ndërkohë u bë projekti 2000, shkupi 2014, vetëm pak, u bë shkupi 2014, u krijua një komp, dhe me thënë, super i menqur, super i talentuar, dhe shqiptarët në këte lloj konotacioni projekti të shkupi 2014 ishin vetëm servila, me qëllim që të shërbejnë ati që është, që ka supremaci në këte, grupit etnik Maqedonas. Mos harrojmë pastaj që në këte projekt, u vodhe mbi 1 miliard euro, edhe kompanisë shqiptare as edhe një lek, as i denar nuk përfituan nga ky projekt shkupi 2014. Unë kam një pyetje, me qenë se Bujari e tha tek televizori Nova, me qenë se e mbaj mend,
i tha që ne kemi ngrit, kemi ngrit dorë, kemi sakrifikuar kërkesat etnike shqiptare për hir të zgjidhjes krizës politike. Unë do ta pyes Bujarin, kur do t'i ktheni agjendës etnike? Do të thonë, a do ketë në agjendën tuaj flisni pak për të shqiptarëve, duke mos e përmend marrëveshjen e Ohrit, duke folur se nemi 2016, nuk mund t'i jepni personit, jo, vetëm pak. Nuk mund t'i jepni personit i cili ka shqiptarit vitin 2002, vetëm pak. E fund, do përfundoj. Vitin 2002 shqiptari ka qenë, nëse ka qenë një vjeçar, ju jepni akoma betar, ndërkohë që shqiptari ka shkuar në universitet. Duhet pak ta updatoni ato kërkesat e shqiptarëve sepse ka lëviz ekonomia globale. Një lloj edhe për Edmondin fakt. Çfarë do bëj LSDM-ja që të përgjigjen e Bujarit dhe të rikujtoj Visorit se po flet me përfaqësuesin e BDI-s, trashëgimtarën parti politike trashëgimtare të UÇK-s, i cili e redefinoi Maqedoninë në vitin 2001 duke u mundësuar shqiptarëve të integrohen në një shtet i cili paraprakisht ishte i definuar në aspekt monoetnik. Dhe ishte, shqiptarët ishin jashtë sistemit, dhe me atë ridefinim mundsoi një proces i cili do jetë evolucion, i cili do mundson që shqiptarët nga dalë të futen në atë sistem dhe nga dalë të marrin pozitat e veta të cilët edhe i kanë merituar, paraprakisht. Ne e duam Maqedoninë, Maqedonia është pjesë e agendës së BDI si e tërë, ne nuk e duam Maqedoninë e coptuar, ne nuk e duam Maqedoninë e federalizuar, ne e duam Maqedoninë të tërën, për shkak se është pjesë e konceptit geostrategjik të shqiptarëve në rajon dhe e BDI-s si pjesë e atij mozaiku i cili luan rolin e vet në atë lojën, atë kauzën shqiptare në rajon. Mendoj që është e papërgjithshme të mohoni të gjitha meritat të cilët janë bërë pas vitit 2001, veçanërisht se edhe ju keni qenë pjesë e atij procesi në fillim të vitit 2002, kur BDI ishte pjesë e institucioneve, dhe të mohoni, për shkak se tash është bërë trend në opinion, në për media dilni edhe të flitni kundër politikave të qeverisë, pastaj do keni shumë komente në për Facebook dhe në për Twitter, se ja si sulmuat, po mendoj që nuk është korrekte, në një debat serios nuk mund të mohoni dhe mos të bënin distinksion ndërmjet Maqedonisë para vitit 2001 dhe Maqedonisë pas vitit 2001. Pyetja mund të marrim konkrete Visarit ishte kur do t'i ktheheni çështjes shqiptare. BDI e ka rrisjell çështjen etnike në Maqedoni dhe në kontinuitet e ka mbajtur atë, po asnjëherë në formë folklorike, asnjëherë në fushat parazgjedhore dhe po jo për nevojat e valorizimit të interesit partijak, por gjithmonë duke parë interesin afatgjatë dhe jo rastësisht shqiptarët në 10 cikle zgjedhore e valorizojnë. Tash del Visara Demi dhe thotë se BDI nuk ka bërë asgjë, duke mohuar 10 cikle zgjedhore në të cilën shumica dërmuese e shqiptarëve, okay. Shumica dërmuese e shqiptarëve e ka vlerësuar punën e BDI-s. Unë vlerësova edhe unë 2006, unë mos i ndryshoj fjalën. Unë në atë emision tregova cila ishte çësia e BDI-s në kontekst të zgjedhjes së krizës. Unë mund të flas se cilat janë momentet etnike të cilat ne i kemi bërë edhe gjatë atyre bisedimeve. Mirë po, kriza kisht po kërcnonte Maqedoninë. Maqedonia është interes etnik shqiptar. Këtë duhet ta kuptojmë. Nuk janë vetëm çështjet të cilat kanë një emër shqip që janë interese shqiptare. Vetë Maqedonia si shtet në botën perëndimore, në NATO dhe në BE, është interesi më i madh etnik i shqiptarëve në rajon Bujar, dhe në Maqedoni. Vetë ke thënë që do sakrifikojmë kërkesat etnike që të zgjidhet kriza politike me Maqedoninë. Unë nuk e kam thënë këtë. Jo, unë kam thënë kështu. Partitë politike duhet të kenë prioritete. Mega prioritet dhe mega interes i kauzës shqiptare në rajon është Maqedonia në NATO, Maqedonia në atë kontekstin geostrategjik të jetë pjesë e botës perëndimore për shkak kërcënimeve dhe lëvizjeve geostrategjike që po ndodhin në rajon. Unë kam thënë në atë emision se kur të garantojmë shqiptarët se Maqedoninë e futum në NATO, e garantuam sigurinë e kauzës shqiptare në rajon, shumë më lehtë do të kemi për të realizuar edhe prioritetet tjera. Ne mendojmë se siguria dhe pozicionimi geostrategjik i shqiptarëve në rajon është kondicio sine qua non për të vazhduar më tutje në realizimin e drejtave etnike. Do të thonë, nuk janë drejta etnike vetëm çështjet folklorike shqiptare për cilën tash është bë trend të bisedohet. Maqedonia në NATO është interesi i parë etnik shqiptar në rajon dhe në Maqedoni. Si i të na fut në bujar NATO. Për cilën fush dëshiron të flasim?
për atë që ka bë BDI-a. A më tregoj një fuzi të lutem. BDI-a kemi edhe lësë dëmën në studio, t'japim Zbir Mondademit fjalën. Jo, ti tregoj. Jo, mendoj nuk dua të ketë debat. Mfal, okay. Shoqërisë civile dhe edhe një partie, një partie politike. Kur flasim për atë që Bujari në fillim e tha se BDI-a ka kontribuar në tejkalimin e krizës në mënyrë ashtu siç ka kontribuar, duhet ta kemi parasysh se BDI-a para se më nis iniciativat që i përmend Bujari, edhe pse ata iniciativa sot nëse nga kjo perspektivë, madje edhe kjo e fundit për abolimin i dhat përsëri ju hapësir Ivanovit që ta aboloj kështu apo ashtu, në mënyrë selektive, është fakt se kontribuat në eskalimin e krizës në një farë mënyre, para asaj, në drejtim të asaj se për krahët do procese që ishin qarta se nuk mund të realizohen. Është fakt se kishit disa iniciativa, mirë po ato iniciativa në fakt edhe më tepër tash e tendosën situatën dhe krizën politike, veçarisht me vendimin e fundit të Ivanovit që ta boloi vetëm 22 persona, jo gjithë 55. Ishte vendimi BDI-s, ishte vendimi Ivanovit. Po, mirë po ju me iniciativën në parlament, bashkë me VMR-n që e dhatë, i dhatë mundësi Ivanovit, o të ja boloi gjithë, o si mbas kërkesës. Edhe ajo mundësi ju dha, edhe ajo e shfrytëzon ashtu siç e shfrytëzon. Ashtu siç. A cilë mundësi e kishte paraprakisht? Ai nuk kishte fare mundësi ligjore për tërhequr vendimin për abolim? Kishte një iniciativë tjetër, që ishte interpretimi autentik. I kemi ne numrat për interpretim autentik në parlament? Se nuk, është dakordim politik për interpretim, ashtu siç ishte interpretimi autentik për amnestionin për ishu luftarët e UÇK-të e kryetë. Qartë, por a kemi numra në parlament? Njëta variant du dashtë bëhet tash me qëllim që mos i lehet hapsir një personi si që është Ivanovi, që në vend kontriboj në zgjidhje, e thelloj edhe ma tepër. Plus asaj, Ivanovi si o vendim, njëtin vendim, me njëtin numër arkivë, atë që e ka pru me 12 prill, edhe këtë, që faktikisht, legalisht, këtë vendimin e dytë e bën jo legal. Jo legal. Që do thot se në fuqi, është ende vendimi 12 prillit. Një. E dyta, aboloj politikanët, mirë po jo edhe dëshmitarët që në proceset e prokurorisë speciale do të kishin kontribu të zgjedhjes së rastit, në kuptimin asaj do të përfundoj dikush në burg ajo. Do me thënë, është një loj taktike, edhe unë nëse më lejon Anita, kishte sot një ashtu definim shumë të mirë të marrëdhënieve partijake mes BDI-s dhe VMR-s, gjë që ishte një... Derisa ta gjesh, Edmond mund ta spjegoj... Po, vetëm kështu, e thot, partia në pushtet nuk e pranon dhe don të ndryshoj prezidentin, i cili është nga partia në pushtet, i cili në këtë moment i kryen punët më të pista në këtë situatë, për ndryshe, partia në pushtet në mënyrë perfekte bashkëpunon me partinë në pushtet. DPMNE-ja dhe BDI-ja nuk janë koalicion, është një sëmundje autoimune. Shifni, nëse mund të përgjigjesh. Jo, flasim, mund të flasim për shtypje Bujar, mund të flasim kështu pasqyrën për jashtë, mund ta bëjmë si ta duam, mirëpo në realitet faktet dhe gjërat që ju si parti në koordinim me VMRO dhe PMN njëri duke i bë nuk i ndihmojnë procesit. Cili vendimet mund? A e din që mos tishte BDI, ne sot do tishim në ditët e fundit fushatës zgjedhore për zgjedhjet e 5 qershori. Anite? Edhe pse shkuat nuk zgjedhje? Pse ishte kërkese juaj që nëse nuk do të participoni në ato zgjedhje, dhe ishte vendimi i Ivanovit dhe BDI mundsoj rikëthimin e shpresës për gjetur një zgjidhje të përbashkët për dalë nga krize. Se zgjedhjet e një anshme
do ta futshin Maqedoninë në një izolim të tërë në të cilën ju mund përfitonit partijakisht, po qytetarët do të ishin ata që do të pasonin. Për këtë distinksion unë dua të flas këtu, interesin partijak dhe interesin e qytetarëve. Abolimin nuk e bam ne, e bën kush pse drejton Ivanovi, e bëri Ivanovi, të cilën ne nuk e votuam, të cilën ne nuk e pranuam, të cilën ne edhe ju ju thirrëm për ta bojkotuar, sot nuk do të kishim president. E dyta, abolimi nuk e bam. E dyta, ju e kthyet Mitko Çafkovin ministër punëve të mbrojtshme? Jo, e ktheu Ligji. Fillimisht, ministrat e juaj dhanë dorëheqje. Parlamenti vetëm i konstatoi dorëheqjet. Se nuk i konstatoi atëherë kur i dhanë? I konstatoi dorëheqjet e ministrave tuaj. Se nuk i konstatoi atëherë kur i dhanë? Ligji për qeveri teknike thotë qeveri për organizimin e zgjedhjeve. Zgjedhjet nuk ka një datë caktuar për zgjedhjet. Ashtu që ligji mbetet në fuqi 100 ditë para zgjedhjeve të ardhshme, ministrat tuaj do të rikthehen në qeveri. Por ne nuk mund ta Gruevski sot nuk është le atëherë. Domethënë do të kthehen mirë po tash ne duhet kemi një qeveri funksionale. Pastaj të elaboroj se a u rikthye qeveria e vjetër politike. Nuk u rikthyer qeveria e vjetër politike. Qeverit definohen bas kryeministrit. Ne në gjuhën shqipe para se gjithash nuk e di qeverit definohen bas kryeministrit. Është qeveria Rama, qeveria Gruevski, qeveria e këtij. Kjo që Gruevski nuk është më në qeveri. Dhe kjo nuk mund ta definon këtë qeveri si të njëjtën atë që ishte para. Vetëm se nuk është Gruevski, nuk flasim për qeveri. Ai personi më i kontestuar nga ju. Qeveri e njëjta para Përzhinës. Jo, nuk është qeveri e njëjta para. Nëse mendon se pse i kemi ndryshuar ministrat edhe është ndryshuar, nuk është. Kryeministri nuk është i njëjtë. Dhe kjo është shumë dallim. Partitë e njëjta janë bujar. Qeveria politike duhet vazhdon për shkak se qeveria ishte jo funksionale e tillë dhe ajo kishte një mandat caktuar për të organizuar zgjedhjet. Tash pasi zgjedhjet nuk dihen se kur do të mbahen, do të vazhdon kjo qeveri deri në ditën kur definohet. Po e definuat ju nesër datën e zgjedhjeve bashkë me ne, prej asaj dite do të vazhdojnë numrimi 100 ditëve dhe ministrat tuaj do të kthehen në qeveri. Mirë po, nuk mund më të mohoni kontributin e BDI-s në rikthimin e kësaj situate në të cilën edhe ju e vlerësoni dhe e keni kërkuar si të tillë. Profesor Maksuti, a kontriboi BDI në eskalimin e sërishëm të krizës, ashtu si që thotë zotëri Edmond Ademi nga LSDM, duke u nënshkruar në propozimin për plotësimin e ligjit për falje? Shqipni, për momentin, në Maqedoninë duhet të shikuar nga jo se ku është topi për momentin i hedhur se cilë mban në peshën e krizës politike dhe ka duhet shkuet në drejtim të asaj të zidhet problemi ja, në Maqedoni. Dhe tashmë është e qartë se kretë situata politike është e fokusuar e përqendruar, shigjetat janë të drejtuar e në i kuptim tek presidenti, i cili me veprimin e ti, pra me vendimin e mehershëm që ishte absurd, skandalos, ishte antikushtetues dhe antiligjor, e ktheu krizën politike të para Përzhinës 15 korrik që në shua, e futi edhe njerë në krizë edhe më të thejë. Dhe tash dhe më thonë, kretë të situata duhet shikuar në prizmin tek presidentit, qka duhet të bëhet me presidentin? Kjo është potezi i parë, hapi politiki cili duhet kërkon zgjidhje, e kuptohet dhe juridike, sepse tash më kanë hyrë edhe në procedurë parlamentare dhe kjo çështja ka hyrë tek përgjegjësia e presidentit dhe pastaj shpresoj pas te kalimit se situata me presidentin duhet vinë hapa të tjerë sipas një logjike edhe të zgjidhjes së problemeve juridike në Maqedoni. Dhe unë po mendoj se për momentin duhet kret opinioni i mbrenshëm por dhe ndërkombëtar të ketë kuptohet të edhe presion dhe vullnet politik nga partitë politike të parlamentit, këtë ratë të parë do të drejtojmë atyre shqiptare, Bashkimi Demokratik si partia më përgjegjëse, që mbështet ende një legitimitet, po thema, më të madhë të shqiptarve, për momentin, që të mbështet si fuqishëm iniciativën për përgjegjësinë ndaj presidentit, se çka duhet bërë me presidentin e këtij shteti, se presidenti i Maqedonisë... Nevojitën 2/3 e votave deputetve, 2/3 e votave të gjykatësve. Ka dështu në luajtjen e rolit të ti kushtetus, a i sikur ka lujt me pozicionin që a jep kushtetuta, po duke që ka darë, do me thonë, një president jo serios, një presidenti cili
nuk arrit asnjëherë të ushtruaj edhe kompetencat e tij simbolike, janë formale, që një kushtetuta dhe një moment kur ai ngrihet mbi kushtetutën dhe mbi ligjin, pra merr një fuqi mbi kushtetutën, ligjin dhe qoftë do të thonë të shtrohet çështja, nuk mund të lihet anash çështja e shtrohjes së përgjegjësisë të presidentit. Prandaj un po them se presidenti tashmë ka shkel kushtetutën haptas me të dy këmbët, ka shkel ligjin për fale, i cili ka shkel parimet e drejtësisë dhe kjo është edhe vërejqet cilat vinë nga Komisioni Evropian, nga Bashkimi Evropian, ka mba Shtetet e Bashkuarat Amerikës, gjithë përfaqësuesit diplomatik pra të akredituar në Republikën e Maqedonisë, ku drejt për drejt akuzojnë vendimet cilat i ka marrë presidenti, se me vendimin e ti, pra ai ka vepru në mënyrë selektive, dhe drejtësia kërkon drejtësit plot, pra të gjithë të qytetarët duhet të jenë barabartë para ligjit, ndërsa presidenti ka vepruar në mënyrë selektive. Dhe me këtë ai pamdyshe se s'mund të iki përgjegjësisë. Në radhë të parë, përgjegjësia e atij mbi atë se ai fali një herë njerëz, fali të dyshuarit për krime të penale. Mund t'i falë përsëri? Tani përsëri i njëjti president, jo serioz, deri dhe abolon, tërheq vendimin për falje. Shumë, do të thonë, nuk mund, çfarë shteti ne mund flasim për një president të tillë, i cili merë vendime ad hoc, merë vendime krecisht jo si pas logikës të ti, të rolit të ti si president, dhe krecisht si një marionet e partijës në pushtet. Pranda kjo pa më dyshen se kërkon një përgjegjësinë dhe ti dhe është mirë që është ha procedura, me që është ha procedura jenë fazën kur parlamenti ka formu komisionin cili do vlerësoj përgjegjësinë e presidentit dhe tash shpet ka afat 7 ditë komisioni pra, e cili do dali me propozim, pra komisioni nuk merë vendim, a e propozon, qëndrimi se a ka shkel presidenti kushtetutën dhe ligjin ose jo, dhe pa mdyshe pastaj duhet të marri vendimin e parlamentit, shumicën 2/3 që të filluj procedura dhe rasti që kujtë e gjukata kushtetuese. Duke ditë përbërjen e komisionit, përbërjen e kuvendit, përbërjen e gjukatës kushtetuese, qëfar epilogu mund kjetë kjo iniciativ? Pyetje edhe për ju edhe për sotri Ademin. Unë të shkërkoj duke unisë nga kjo se ne e tashmë u pahap të se kemi president jo serios, një president jo me dignitet, një president i cili nuk e përfaqëson vendin, unitetin, një presidenti cili nuk arriti të garantuje funksionimin, garantimin, zbatimin e kushtetutës të këti vendi, a e dini se presidenti po aqë sa gjukata kushtetuese ka efekt në stabilizimin politik të vendi, në funksionimin e kushtetutës dhe ligjeve, me vetë faktin se a i ka të drejtë të mos të nëshkruaj një ligj bujar, i cili e nxjerr parlamenti dhe i cili ligj cenon interesat vitale të këti shteti, me vetë faktin se a i mund të kthej që të rishqirtu edhe njerë parlamenti, të shofe një vendim, a i ka marrë të gabueshëm ose jo, të përpunu edhe njerë, për më thonë kjo fletë njapë se presidenti drejt për drejt duhet dhe mund të ndikojë në stabilitetin politik të vendit. A i ka luajtur krejtësisht rolin e kundërt pikërisht që ka. Nëse e kthejmë pakës... Prandaj, kësaj përgjegjësie, a i nuk mund të ikë dhe... Këto ishin arsyet pse ne insistonim për president konsensual. Pikërisht duke vlerësuar rolin e rëndësishëm ti për të ruajtur vijën dhe kohezionin e mbrëmshëm. Kjo tregon se sikur të kishte qenë Steo Penderovski president, dhe si kur mështë kishin qenë shtypjet kërstimet e BDI-së dhe qytetarve shqiptarë, që mos votojnë Stejo Penderovskin, dhe mos votojnë, sot dhe kishim një situatë komplet ndryshe. Sot dhe kishim një situatë komplet ndryshe. Po të pranunit ju konceptin e presidentit... Mirë po, vizë, po, më falë, jo doja të them se kemi një person, që nuk është person jo serios, e person duhet shkoj kaloj një proces të analizave psikiatrike dhe të institucioneve që meren me... Po, nuk është alternativa, nuk është Gjorgja është Stevo. Ne duhet ndryshime sistemore në cilët te prezidenti do reflekton edhe vullneti i qytetarve shqiptar. Asgjë më mirë nuk në bënë nëse nuk është në vend Gjorgja është vjen Stevo, të cili nuk e zgjedhin shqiptarët. Aso kohë ne propozuam për shkak se në gjitha nivellet tjera të pushtetit, shqiptarët mund ndikoj në përmjet vullnetit të tyre. Të presidenti nuk reflektohet vullnetit... Ju umshefët mbas termit president konsensual, duke mos ditë edhe vetë të sqaroni se qka në fakt doni. Ja, ne sqaruam shumë mirë. Qa ishte termit? Se presidenti nuk reflekton vullnetit e shqiptarëve. Ju nuk kishit edhe propozim individ, thuni, okej, kjo është
këtë person ne kishim, me ndër. Kishim propozime, kishim... Bujar, vetëm pak desha se nuk ka qështë ato... Nuk është problemi sot i presidentit a përfaqëson sa është legjitim sa jo. Për momentin, është procedura e përgjegjësisë sa e ka shkelur, a e ka shkelur kushtetutën dhe ligjin presidenti ose jo. Kjo çështje e opozicionit BD-s këtë drejtim. Bujar, ajo është një çështje tjetër sa është legjitim presidenti ose jo. Për momentin, është shtruar përgjegjësia e tij. Për punën e impeachmentit, pikërisht për këtë. Kjo është problemi, impeachmenti, a do ndodhë impeachmenti, dhe çka duhet bëj partia politike shqiptare të dyja? BD-ja bashkë me BD-shën në raport me përgjegjësinë e presidentit. Procedura është hapë bujarë dhe duhet këtë qëndrim politik të unifiku për të ndëshku presidentin e këtë shtetë. Kushtetuta thotë, për të kërku përgjegjësinë nga presidenti, duhet 2/3 e deputetve që mund të iniciativat shkonë në gjykatë kushtetuese dhe pastaj 2/3 e gjykatëve të votojnë për. Nuk i kemi as 2/3 e deputetve, as 2/3 e gjykatëve. Ne u solidarizuam me iniciativën e LSDM-s për të treguar, se po keni të drejtë, se ai njeri i kërkon duhet të rrihiqet sot, duhet të rrihiqet dje. Mirë po, kur jemi në këtë krizë, të thellë, të merremi me iniciativa për cilët jemi të bindur se nuk kanë rezultat. E kemi ose për marketing politik, ose për porosi politike. Porosim politike e dhamë me nashkimin e iniciativë. Do me thënë, ne do vazhdojmë solidarizohemi me iniciativën e tyre, po u themi se nuk do të ketë epilog, po humbim kohë nga kjo iniciativë. Dhe kjo do të votohet se ju nuk do të votoni... Do të votohet, po kod, do mbet me 52 vota. Ju nuk i kemi të bartë një... Numrat janë ata, edhe numrat nuk ndryshojnë. Ju duhet të bartë një përgjegjësinë politike në raport me presidentin. Me që ju flitni... Me që ju flitni për një president cili nuk i keni njohur në mandatin, tuaj, edhe pse jeni fajtor për atë pse o zgjedh Ivanovit, folim drejt se opinionit kërkon vetëm të vërtetën. Bujar, ishte politika e BD-s, gabimi politik që u tha shqiptarët mos dilnin në vota në zgjedhje, se përndryshe po sikur BD-ja ti lejonte shqiptarët të dalin në vota. Me siguri ky president nuk do të ishte. Po të votonin shqiptarët për një tjetër pa reflektuar vullnetin e shumicës shqiptare, por vetëm një eksponent të një ideologjie politike maqedone. Kjo për krahun e presidentit, ajo do ishte dëm i më i madh se sa dëmi që i shkakton mund të ndodhi. Për momentin ne duhet krijojm institucion presidenti i cili do të zgjidhet nga vullneti i dy shumicave. Ata dëm më të madh se Ivanovin ta kesh kryet shtetit o bujar. Shikni, Ivanovi ndoshta e ka edhe një të mirë. Ai delegjitimoi konceptin e presidentit jo konsenzual. Mbas Ivanovit nuk do ketë më president i cili nuk do ketë vullnetin e shumicës. Vullnetin e Ivanovit. Ne lejoni 2004 ju votuat Branko Cilankovski, unë nuk e shoh problem se tash. Edmond, realitetin nuk duhet të më keq kuptosh personalisht, ti ke drejt të jesh në LSDM, po pas 2001-shit shqiptarët vendosin që çdo institucion i cili nuk ka edhe vullnetin e shumicës shqiptare është institucion jo legjitim. Nuk ka më shqiptar që do votojnë për LSDM-n ose për VMRO-n në baza të bindjeve të tyre. Do të ketë individualisht, mirë po institucionet e pas vitit 2001, nëse nuk kanë vullnetin e dy shumicave, janë institucione jo legjitime, na pëlqen ne ose jo. Ashtu që nuk e pranoj profesor se do ishte mirë ta votonin shqiptarët Stevo Pendarovskin dhe shqiptarët ishin ata të cilët do të ambulojshin dalimin që LSDM vetë nuk ka mundur të ambulon. Ajo është gabim historik që do t'i vëmë të institucion. Nuk do të kështë ishte Stevo Pendarovskin, ishte Bujar Osmani kandidat, mirë po ju asë një herë. Përsëri jo, edhe Bujar Osmani jo, vetëm vullneti i shqiptarve, i shumicës e shqiptarve nëse do përcakton të fituse, a i do jetë prezident legjitim. Në zgjedhjet e ashtë presidenciale. Mënyra më e mirë me votim në parlament të prezidentit, ku do votohet mënyrë dyfish, me Badenter, ku edhe shumica e shqiptarëve do të përkranin atë president, deri atëherë ne do e mbajmë idejën e presidentit konsenzual gjallë. Ideja e presidentit konsenzual ishte ide e ndërmjetshme, deri sa të mundësohet ndryshimi i kushtetutës për zgjedhjet presidentit në parlament. Në më thonë, nuk është zgjidhje as koncepti Stevo, as koncepti Gjorgje, ose cili do emër dhe shqiptarë qoftë, po nuk e ka vullnit. Në kuptimin se sonte nuk jemi këtu për debatu, a Ivanovi ishte më i mirë si president, a ishte Pendarovski. Sonte jemi mbledhur këtu për debatu përgjegjësinë e presidentit Ivanov. Në rastin konkret me abolimin
Dhe kjo ishte debati. Dhe drejt për drejt me ketë, unë edhe njerë du ta mbyllat pikën që nisa ma erët, kuptimin asaj se ky president ka përgjegjësi. Dhe procedura e cila është ngrit bujar kundër ti, është plotësisht me drejt, është plotësisht ligjore, është plotësisht kushtetuese. Pse është kushtetuese? Për arsye se ky president dy shkelja ka bën raport me kushtetutën dhe ligjin. Një në kuptimin përmbajtësor, do me thonë, aboloj njerës të cilit janë të dyshu për vepra penale, shkoli ligjin i cili nuk lejon njërë vullnetare krejtësisht absolute të drejtën e presidentit të falej, kryer së dyshuar për vepra penale, dhe shkelja dytë është procedurale, cila atje ka nën 11, nën i ligjit faljet, i cili presidenti falej pa procedur. Jo, kjo është gabimi më i madhi i vendimit të presidentit. Pse? Sepse presidenti pa procedur nuk mund të falej. Edhe pse u anullu, ajo edhe pse komentoi. Ashtu. Kjo ishte shkelja dhe vreqja për cilën duhet të shkarkohet presidentin nga detyra. Jo, s'u do dal jashtë debatit për presidentin fakt, se un më sfidoi pas Bujari dhe i kam borxh një përgjigje që është pak jashtë kontekstit të këtij diskutimi. Un i pëlqej këto të BDI se zakonisht shifem pas teorive të mëdha për monopol ndaj drejtave shqiptare. Duhet të jesh anti-BDI këtu, duhet të jesh analist objektiv. Nuk është mirë preferencat politike ashtu. Nëse je në emër partive politike, ta dim i cilës parti je, që të mund edhe unë të kundërshtoj. Po tash si analist, programi jot ke tolerancë, nuk ishte tolerant. Që e thënë tolerancë, për ne toleranca është një ndër parimet kryesore. Tash bëru pak më tolerante dhe të mund të dëgjojmë, ja? Unë, jo, ama unë në fillim fjalisë më ndërpres. Si anti-BDI flet, ato deshta ata... Po si krejt në gjofë se duhet, jem. Unë e flas zërin e 500.000 shqiptarë që keni larguju nga shvendi. Flas vetëm 2013 keni largu 70.000 persona. Banka Botërore ka thënë, se kam thënë unë. 2014 ende janë freskë të xhirimet e mediumeve që ikshin persona me autobuza nga Likova. Ja, autobuza të tërë, i kemi të freskë tani, nuk është se unë kam shpik. Unë si kam shpik, si ka shpik qëndrimi më anti-BDI. Ishte mashtrim për dhënje azili që ndodhi edhe në Kosovë edhe në Macedoni, edhe në Preshev. Ishte mashtrimi kontrabandistëve të cilët ju premtua njerëzve se ipen azil edhe pastaj ndërpreu. Po, kur ka mirëqenje ekonomike këtu, pse t'i ka i personi atje? Pse 2004-2009 kur kishte vetëm pak apo të shtetet bashkimit evropian? Me mirëqenje kur kishte mirëqenje ekonomike 2004-2009, pse e morë që meritëm? Pse s'ta që kjo është merite e zhvillimit ekonomik global? Ne s'kemi asnjë merit. Tash kur ka krizë globale, thoni po është kjo trend global, është këtë hikin andej. Kur duhet merrni merita ti më fal, si përfaqësues i BDI-s ka ardh, si NGO, si think tank, si ulumtues, as ke si shkencëtara. Jo, po ti kur don përmendesh për përgjegjësi, bëhesh NGO ojë që. Kur don ti jesh të marrësh merita je parti politike. Unë përmes numra. Kto si kam thënë, i ka thënë paka botërore. Jo, argumenti i parë nuk është valid. Jo, jo, 70.000 ikja shqiptarëve në Gjermani, asnjëherë nuk kemi thënë se Maqedonia është më e mirë se Gjermania ekonomikisht. Edhe mund të mipet mundësia tash për një punë të mirë Gjermani do ikë edhe unë. Nëse më dëgjon pak mund të kundërshtosh. Varfrimi i shqiptarëve është argument. A është argument që 75% shqiptarëve jetojnë me 3 dollarë ditës? Banka Botërore e ka thënë. Ke ulumtim të raportit vjetor për varfrimin e rajoneve shqiptare, rajoneve, 6 rajoneve Maqedonisë. A është për ti, për shembull, indikacion që në 2006 janë dhënë 6 milion euro subvencione për buq, në 2016 janë dhënë 140 milion. Nga këto, vetëm 5% janë fermerë shqiptarë. 110.000 fermerë regjistruar ka Ministria e Bujqësisë thotë. Po manipulo me numra se unë nuk i kam numrat të të kundërvihem tani. Ti pse ke ardhur për përjetër këtu? Jo, unë kam marrë për temën. Jo, ama unë është për përmes numra, Ministria e Bujqësisë thotë. Për shkak se nuk i kam numrat e sakta, po e di se nuk është e vërtetë. 5% të ka fermerë shqiptarë që kanë qenë përfitues. Okej, kjo s'është e vërtetë. A është e vërtetë që Tetova është vendi më i kontaminuar në botë? A është kjo e vërtet? E kam thënë mu se jem anti-BDI ose analist. A është e vërtet që sot Pologu nuk ka deponi rajonale? Sot shqiptarët e kanë tokën më të kontaminuar që ekziston Pologu. Kjo është e vërtet? Tash kur arsimi, ai edhe një pikë. Kur e humbi argumentin te çështë aspektet etnike, tash do kalojmë në. Jo, këtë do t'i përmendim ne, po jam më fajsues këtu. Arsimi, a është e vërtet që matura shtetërore? Është e vërtet se ka dy universitete shtetërore në gjuhë shqipe. Është e vërtet se para 10 viteve kishte një shkollë të mesme me dy paralele në Shkup, sot ke
20.000 studentë vetëm në universitetet e tova. Me 40 zanës janë ato. Ke 20.000 punësuar në për institucione shtetërore, të cilët tash u ka dhënë mundësia për të ngritur edhe profesionalisht. Bujar, më përgjigj, pse nuk e realizoni këtë testimin e PISA-s? Maqedonia ka dalë treta nga fundi. Në tërë klinikën shtetërore në Maqedoni, vetëm një motor medicinale për cilët janë renditur shqiptarët. Nuk do të mund gjeni repart pa cilën nuk ka 2-3-4 specialiste. Ne flasim për inovacione, flasim për zhvillim ekonomik. Unë nuk them, tani më fal sa çerdhe dhe kam pollok. Unë më fal sa çerdhe dhe kam pollok. Nuk them se kemi bër gjithçka. Po jo tani ti thoj i shpiki unë nuk mohosh, të mohosh atë. Jo, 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 gabime ke. Mohosh dalli kontributin e luftës. Vetëm pak se kontributin. Jo, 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 kontributin e marrëveshjes, marrëveshjes. Jo, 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 ti vjen gjinav që si gjenerat, si person gjatë së tre politikave. Mos më vlerë sot, lutna, mos mbon profil psikologjik. Jo, jo, psikologjik nuk bëj, ti mi veshën mu emër, mi veshën fjalët. Ti mohosh. Jo, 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 unë të thom në 10 ciklet e fundit zgjedhore shqiptarë të BDI është më nga bombat sikini marr pa bomba të Zajevit se sikini fitu bërë. Qa fletë për BDI-në dhe zgjedhjet? Qa fletë që janë të skajshmërisht të kriminalizume, janë korruptuara, të manipuloj. Gjithmonë kur të duhet manipuloj. Në bomba flitet që BDI ka vjedhur zgjedhjet. A është, unë them që në 10 ciklet më trego, a është, pse UT-ja është e fundit me cilësi me bazë të Shangajit? Pse? Pse është e fundit me cilësi? Duke i Shangaj ka tri kriteriume. Ka ndikimi shoqëri, ka arsimimin edhe ka ulumtimin. Jo ti, jo ti ndërgo ti përfaqësuesi i BDI-s. Politika krijon para kushtet. Pastaj institucionet punojnë për cilësinë e tyre. BDI ka mundësuar legalizimin, ka mundësuar legalizimin e UT-s, ka mundësuar kushte infrastrukturore, logistike më të mira që i ka ndonjë universitet tjetër, ka themeluar universitetin e dytë në Shkup, a do ketë cilësi, profesor, mendoj se ti du të tregosh këtu se jo, cilësia në UT, jo unë. Unë fola pare si... Se a e ka UT ndërtesën më të mirë prej gjitha universiteteve në Maqedoni, a ka të punësuar sa kanë kërkuar universiteti, a i kanë bugjetin sa e kanë kërkuar. Jo, se kanë, jo, nuk e kanë, jo, nuk e kanë, se kanë, se kanë, per, të, per capita, kan, per student nuk e kanë, e kanë më turet në... Shife sa ka qenë dhe sa është, shife sa ka qenë dhe sa është, bugjetin... Sa është, e, utos, prape ka të fundit, bujat, fundit e kanë. Nuk është e vërtet, është bugjet, ja, profesor, është universiteti, per capita e kanë të fundit. Mirë po, nësë kërko prej politikës të fletë për cilësinë e arsimit, se ta janë përgjes për cilësinë e arsimit, ne jemi përgjes për kushtet infrastrukturore, për cilësinë e arsimit shkollave të mesme, jeti përgjegjës, a është ministri i arsimit përgjegjës? Pse shqiptarët gjimnazet në maturën shtetërore dalin fundit? Trego pse? Akuzon shqiptarët se nuk janë suksesshëm në... Jo, unë akuzoj ministrin e arsimit që ka 10 vjet që është ministri i arsimit. Pse nuk e përmirëson cilësinë? Pse tekstet shkollore janë diskriminuese, antishqiptare? Ministri i arsimit vendos testimin ekstern për të kontrolluar pikërisht dobësitë në cilësinë e arsimit, dilni edhe akuzoni se po bën diçka jo të mirë. Pastaj nga ana tjetër çka ka bërë ministri? Apo nuk përgjigj bujar mikën në përgjigje. Ta kosh për dhënë teoria politike. Unë them pse pse gjimnazet shqiptare dalin të fundit të matur. Ti si batës i proceseve politike, edhe arsimi është një pjesë e kësaj fenomeni shoqëror, të më tregosh për shkak të kësaj, të kësaj, të kësaj. Pse? Unë të tregova. Nuk tregove, përmende për godinat, përmende për infrastrukturën. Çfarë ka bërë BDI për arsimin në Maqedoni? Ju të them numrat e të shpikën. Ju të them çerdhet në Pollok nuk ka çerdhe. Po po nuk ka çerdhe. Në Pollok ka deficit të çerdheve me para publike. A dini sot ku shkojnë fëmijët shqiptarë? 2 orë shkojnë strehimore në për sepse mos manipulo Visar, mos manipulo me dhëna se gjithë ne jetojmë qytetarë të cilët dëgjojnë. Ja, un kam dhëna. Qytetarë të cilët dëgjojnë i kanë fëmijët në çerdhe edhe ata e dinë se ku i dërgojnë dhe në çfarë kushte i dërgojnë fëmijët në çerdhe. Nuk dërgoj burimet, nuk mund ti të dërgoj burimet pika. Opinion në bazë të numrave të tjera të fola të jo jo un të thash parës. Nëse tema është flasim për çerdhe, do të sjell un këtu kompetentin që është për çerdhe, do t'i demanton të gjitha ato numra. Edhe jam kompetent për çerdhe, ama kam marr debat me ju këtu për të folur për krizën politike. Jo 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 jo, ta kam borxh ti për gjigjë, jo për promovime. Jo jo jo, as promovime. Nëse ke qëndrime për krizën politike, ti ballafaqojm argumentet.
Sonte në debat ftuam antarët e kryesive të BDI-së dhe LSDM-s, përkatësisht Zotrin Bujar Osmani dhe Edmond Ademi, për të diskutuar agendat e këtyre dy partive në aktualitetin, në realitetin politik në vend, dhe bashkë me to edhe analistët Visar Ademin dhe profesor Mersi Maksutin. Zotri Ademi, sa herë që jeni me BDI në studio, shumë pa kohë ju lihet juve edhe për pyetje, po edhe për përgjigje. Thoni që marveshja e Prishtinës ka vdekur, pse në këtë rast nuk e tërhiqni në shkrimin tuaj prej saj, a keni biseduar një gjë të tillë në partinë tuaj dhe në fakt a keni ndonjë agjend të qartë me masa konkrete pos pres konferencave dhe bashkangjitjes në protesta? Marveshja e Prishtinës u varros në momentin kur majoranca parlamentare e ktheu qeverinë e asaj para marveshjes e përgjinës. Edhe ai vendim ishte vendimi njanshëm i VMRO-BDI koalicionit, si që ishin edhe shumë vendime tjera të më pashme të një anshme, që mandej kuptohet vet ata i ndryshonin vendimet, vet i binin, vet i ndryshonin, ashtu si që besojmë se... Ata thire në 100 ditë e marveshjes të përgjinës. Por na? Ata thire në 100 ditë e marveshjes së Prishtinës, sa i përket... Cilës Prishtinë? Dhe me thanë, nuk mundeni ju të shkelni tër marveshjen, edhe thire një të marveshjen që e keni shkelu. Është nonsens. Prandaj themi se marveshja e Prishtinës është e varosur, si e tillë, dhe se për të kriju kushte për zgjedhje të lira, fair dhe demokratike, spari në duhen vendimi Ivanovit tërheqjen e abolimit komplet, ashtu si që të këthimin e pozicionit, regullimin e medjave, që ishte një çështje që as, edhe pse ishte pjesë e marrëveshjes me as që unis debatohet, për listën zgjedhore gjithashtu, dhe ndarjen e shtetit nga partia. Ju sot keni kryeministrin Emil Dimitriev, i cili e pret 1 orë e gjysmë liderin e partisë në Strumic, dihet hapë ambulancë, spital, që ishte. Ma te për hapë aktivitete publike që janë me pare publike lideri partisë VMRO-DPMN, se sa ministrat apo vetë kryeministri cili është në funksion të asaj që të bëj. Për çfarë flasim këtu, për çfarë kushte, për çfarë... Ajo që ne... Së të veproj dhe së dëma, po. Po, ajo që ne tash në këtë drejtim jemi të fokusuar, është absolutisht në atë që kërkojmë tërheqen komplet të abolimit, edhe për këta 33 që mbetën, një, e dyta, edhe iniciativat që më parë para pauzës e bisedonim lidur në parlament, është, edhe pse Bujari thotë si kemi numrat, është fakt se numrat janë tillë edhe nuk mohohet një që e tillë, mirë po, është çështje e principit se ai person që është në vodë në atje dhe që momentalisht e kryen funksionin që e kryen, është i dëmshëm për këtë shoqëri, është i dëmshëm për këtë shtet, është i dëmshëm për proceset demokratike, ajo që duhet kryhet. Dhe ajo që tentojmë të bëjmë. Ne mund të flasim për NATO, mund të flasim për bashkimin evropian, që janë... Tema abstrakte. Tema... Ju keni si... Nuk janë tema abstrakte, po janë... Po jo janë... Qështje strategjike që... Janë ku nuk punohet, ha? Kus punohet, abstrakte janë. Me individ, që në... Si që është Ivanovi dhe... Qeveria aktuale. Mandej, për të... Do me thonë, ne jemi të gatshëm për zgjedhje që është edhe në vjeshtë. Ndodhin ata. Edhe nuk ku ikim zgjedhjeve, ne ikim e kërku edhe mendojmë se aq ma herët, aq ma mirë. Mirë për nuk shkohet në zgjedhje në kësisoj kusht. A mund të apit një shkëpë? Nëse mund vetëm për shkak se jemi njëtën pjesë të tregim të qëndrimet në Antioke, unë nuk pajtojmë se Prishtina është të vdekur, nuk pajtojt, mendoj, unë kur them unë, këtu them BDI, se flasë një mërë BDI-së këtu, nuk pajtohet edhe komuniteti ndërkombëtar. Marveshja e Shkupit është marveshja mënyra e vetme për të përfundu këtë kriz. Ka shumë arsye pse marveshja është ende e gjallë.
për shkak se prokuroria speciale është ende funksionale, veçanërisht është bërë edhe më funksionale pas vendimit për tërheqjen e abolimit për politikanët e listës së aboluar. Presim të kompletohet, mendoj që presioni duhet të vazhdojë. Fakti që BDI mundsoi ka autonomi të plot prokuroria speciale ashtu siç është shkruar. Ka pengesa, është e vërtetë që i bëhen pengesa edhe nëpërmjet presionit mediatik, edhe nëpërmjet disa institucioneve, mirë po po tentojmë ne të në një mënyrë të lehtësojmë atë punën e saj, atë sa mundemi në kuadër të institucioneve. Prokuroria speciale ka përkrahjen e plot të BDI-s për të vazhduar hetimet, mirë po punën e vetë ta bën në kuadër të ligjit, pa asnjë ndikim politik, qoftë prej njerëz ose palës tjetër. Thash se ndryshimet e ligjit për falje, që ishin me propozime dhe të BDI-s, e bën të pa rezistueshëm presionin që ishte ndaj Ivanovit, edhe nga komunitetin ndërkombëtar, edhe nga mbrenda, ishte një hap para abolimi, vendimi për tërheqjen e abolimit për politikanët e listës. Në fakt, në fillim, ata ishin më të kontestuarit për vendimin për abolim, mirë po prapë mendojmë se është vendimi pamjaftueshëm dhe duhet kompletohet i tëri, të gjithë 56 të aboluari duhet të tërhiqen, që prokuroria speciale të vazhdon. Pjesë e marrëveshjes së Shkupit është Komisioni Shtetëror Zgjedhor, i cili është në formatin e ri 3+3+3 sipas marrëveshjes së Shkupit, kodi i ri zgjedhor. Opozita e rikthyer në parlament. Ligji sipas të cilit 100 ditë para zgjedhjeve opozita do të merë ministrat. Përveç kthimit të opozitës në parlament, përveç ndërprerjes së publikimit materialeve inkriminuese të partive në pushtet. Përveç zgjedhjeve. Përveç zgjedhjeve atyre prokurorëve speciale, asnjë pjesë tjetër pa kalkulime, pa kalkulime partijake tash. Jemi sinqert. Përveç zgjedhjeve, të cilët tim atë për njerëz të palë, nuk u realizua nga marrëveshja e Shkupit, më pak ose më shumë u realizua gjithçka. Bile kryeministri, sipas marrëveshjes sot duhet të ishte kryeministër Nikola Gruevski. Mirpo ai nuk është dhe nuk duhet të jetë, sipas BDI-s edhe nuk duhet të jetë kryeministër në periudhën që vjen. Nuk është as Gordana Jankulovska ministre, as Milea Anakijevski, as Sasha Mjalkov nuk është drejtor. Të gjithë të inkriminuarit për të cilët ka hetime ose të cilët ishin në listën e të avoluarve, nuk janë në këtë qeveri politike. Qeveria duhej të zhbllokohej, nuk funksionon të tishe vetë në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe atje ishte një kaos i cili rrezikonte të del situata nga kontrola për shkak mungesës së kontrollit në atë ministri. Le të definojmë bashkë datën e zgjedhjeve, përsëri do të rikthehen ministrat tuaj në qeveri. Mirë po, marrëveshja është gjallë dhe nuk ka alternativë nga ajo marrëveshje. Duhet të përfundojmë më me kalkulimet partijake, qytetarët presin nga ne të rikthehen në jetën normale. Deri kur do të jetojë kjo marrëveshje? Konkretisht, a ka datë të zgjedhjeve? Shifni, nëse ka alternativa ne, për datat të zgjedhjeve? Ne e rikthyem fushën për dialog, e rikthyem parlamentin, e rikthyem instrumentin e vetëm për të vazhduar dialogun. Tash, partit nuk ka më argument LSDM për mos participuar në atë dialog, për shkak se dy kërkesat themelore të tyre i u realizuan. Anulimi i zgjedhjeve dhe rikthimi i parlamentit. Si dhe tërheqja e pjesërisht me abolimit, për cilët atë, ne mendojmë se duhet të mos vazhdimin e dialogut që nga LSDM. Jo, tash të gjitha partit politike duhet të ulemi dhe të miremi vesh për një datë, po nuk u morëm vesh. Zgjedhjet do të bëhen në vitin 2018, por deri atëherë institucionet dhe vazhdojnë me një agent të fokusuar të reformave në bazë të planit akcional i dal nga raporti i Pribes, për cilën qeveria do vazhdojnë të funksionoj. Edhe ti presësh se kjo qeveri që e pru situatën këtë shtetë. Nëse jeni për një qeveri të re, Edmond, ajde të miremi vesh për zgjedhje, sa ma shpejt të androjnë këtë qeveri. Ajde të miremi vesh, sa ma shpejt. Miremi vesh. Ju nuk e pranuat një datë, nuk e pranuat një datë tjetër. U a plotësuam dëshirën, u a rikthyen parlamentin që të kërkoni edhe një datë të drejtë. Si nuk e plotësuam. S'kini plotësuam, s'kujt e s'pa. Edhe para shpërndarjes e parlamentit, ishit vetëdijshëm se kushte për zgjedhje nuk ka. Ju luajtët me vendim një anshëm. Do të valëm qytetarëve të avlerësojnë sa ishin kalkulime partijake, ato për çështje rezultatesh dhe rejtingit, apo jo, po si do të mërzit. Pasi komunitetin ndërkom... Edhe BDI edhe vëmëroja mërzitit aq shumë për rejtingun e LSDM. Ne nuk mërzitemi as për vëmëron, as për LSDM. Pse aq, nëse mendoni se jemi aq si që mendoni, hajde, atër s'ka nevojt frikeni nga zgjedhjet.
e lira ferde demokratike. Hajde të kryejm kushtet për lira demokratike. Ne shohim se çfarë do. A do e kemi partner VMRO në LSDM? Maqedona si do e zgjedhin përfaqësuesin e tyre në qeveri? Ne na intereson të përfundon kjo krizë, të rikthehemi agjendës së integrimeve për shkak se kemi frikë se çfarë po ndodh me lëvizjet në rajon dhe me sigurinë, çështjeve stabilitet. Ne kërkojmë të rikthehet stabiliteti që qytetarët të kthehen ekonomisë së tyre. Unë e kam thënë këtë studio në çdo biznes më të vogël, ja këtë temë ndoshta mund të flas se cili është ndikimi i krizës në bizneset më të vogla të qytetarëve. Në jetën e qytetarëve, ata kërkojnë vetëm një gjë të bujarit, kjo krizë të përfundon kjo krizë. Ne po bëjmë çmos, mos lejojmë degradimin e tërësishëm të situatës. Zgjedhjet e një anshme do të na çonin në izolim, vazhdimi i krizës do të na rrezikon bile edhe stabilitetin, po punojmë maksimalisht për të gjetur një zgjidhje për të përfunduar këtë krizë, pa kalkuluar interesin partijak, pa kalkuluar ato se si do të dalim në zgjedhje. Është koha edhe ju thoni se cili është interesi i shtetit dhe i qytetarëve, pa kalkuluar interesin partijak. Është para së gjithash interesi i shtetit. Një. Ne nuk i frigohemi as zgjedhjeve, as pak. Aq më tepër ishim ne ata që kërkonim zgjedhjet parakoshme, qysh me 27 aprill 2014 në momentin ditën kur përfunduan zgjedhjet. Do të thënë ne nuk i frigohemi zgjedhjeve. As pak. Hajde, me që thirrenin rejtingje ashtu, hajde krijojmë kushte normale për zgjedhjet lira, ferre, demokratike dhe dalim me këtë. Edhe shohim rezultatin funditës. Madje. Ale tu jo, lutemi bisedojmë në fund të emisionit. Jo, vetëm për Bujari në fakt duhet të interesoj se me cilën bashkëpunon në qeveri, sepse nëse ke një parti e cila është nacionaliste, mos përdoj një term tjetër, edhe në mitingun e saj ka flamura të Rusis, ka flamura të Serbis, edhe nuk e ka pretendim, ose të kreativisht thot për NATO edhe për integrim evropian, ju duhet... Që pas të edhe atyret ju intereson se cilja partijë shqiptarë në qeveri? Jo, ti përzi e shteta edhe ata nesër do të ndërhyn të... Jo, ma duhet interesoj sepse shqiptarët edhe Makedonia si nuk jetojnë të izoluan nga një i tjetëri, jetojnë bashk edhe ju, unë e pajtoa me konceptin... Se një parti tjetër, pavarësisht se si kanë votuar. Ma lejon pak ta pyesë unë, më thënë, jo, i shtrembon tezat, më thënë, jo, tanë kosë këte për e bëndë, më thënë, shive, mu më intereson, në qoftë se VMRO-ja është fituse nga pala Shumicë, ashtu, duhet të jetë në sinkron me prioritetin tim strategjik. Në qoftë se kjo nuk është, lutem dëgjoj, unë s'mund të bashkëtoj me ti. Sot ndahen bashkëshortët ajo me partia politike. BDI nuk është në sinkron strategjik me partinë fituese Maqedonë dhe VMRO thotë nuk jam në sinkron me BDI. Ne aflasim për interesa. Aflasim për interesa strategjik shtetërore. Ti ke prova sot që VMRO-ja sillen 20.000 persona, të cilat mbajnë kryqe, mbajnë flamurat Serbisë, mbajnë flamurat Rusisë. Si jo, qa? Tani edhe një pyetje, kam edhe vetëm profesor edhe një sekondë, tani vetëm të përfundoj. Jo, unë duhet të them që maqedonisit duhet dekontaminim i madh i shoqërisë. Duhet të merremi me dekriminalizimin e shoqërisë edhe me të gjitha devijimet që i ndodhin shoqërisë. Vetëm një pyetje kam për Edmondin. Në fakt sepse shfitoj rastin tek këtu. Shqiptarët flasin për ridefinim, flasin për besa thotë ridefinimi. Ja Bujari tani flet për një Maqedoni të re. Si e shef LSDM-ja Maqedoninë e re kundrejt shqiptarëve? Kjo më intereson shumë ta di. Domethënë, çfarë koncepti ka për ekonominë e pas përzhinës, e pas Armagedonit të dytë? Unë flasim për program politik, mirë po shkurt. Maqedoninë e re, atë që unë shpesh e quaj edhe personalisht edhe si pozicion e jemi edhe si partizion, është ndërtimi një Republikës së Reja për Republikës Katërt, nëse e quajmë me fjallorin e tilë, është Republik e qytetarëve të barabart, pa marë parasysh, përkacin etnike, fetare, apo politike, apo të gjitha përkacit. Duhet të themë se në kohën e globalizmit, është pak sa e pakuptushme të flitet teza ta që edhe unë pajtohem me Bujarin bërën në atë kuptimin se Maqedoninë e shofim si Maqedoni e tërë, e tërësishme, unitare, që shtetë. Edhe si e tilë, shtetë
multikulturor, multifunkcional. Ma këto janë teoritë të mund, realisht Visar, unë mund të hyjë tash mund të flasim kur të vi, po na flasim për detaje, për programin dhe aspektet ekonomike, bujqësisë, ekonomisë, arsimit janë çështje tjera, se si e shohim, është çështje që mund ta dakordojmë edhe të bisedojmë një debat vetëm para të punë. Ajo që është më rëndësishme është se kemi nevojë për ristart. Ajo çështje tema këtij shtetit. Pa funda. Kemi nevoj për një ripërtrirje të institucioneve, a disa, në disa situata edhe ndërtimin e nga fillimi i do gjërave, me qëllim që të ikim dhe mos na... Si s'ka ko. Përsëriten gjëra si që ishin në periudën e kaluar. Momenti është tashë se çka duhet bërë, Edmond, sfida e momenti i radhës sa më tej, dhe si pas mendimi ti më ende nuk janë realizuar disa pika të marveshje së përzinës, një që ishte realizu tash u prishe dhe ajo me rastin e formimit të qeveris, largimi ministrave të LSDM-s nga qeveria para qëtë një sulm dhe marveshje së përzinës, bujar. Po, pikërisht, është para qëtë sulm për realizimin e marveshje së përzinës. Qka duhet bërë tash, ma të që a do të vazhduar çështja është me marveshjen e Prizhinës, apo ndonjë zgjidhje tjetër, nuk është shumë me rëndësi. A do flasim për marveshjen e Prizhinës, me rëndësi është se vendin do të dalim nga kriza, të nxjerrim nga situata politike aktuale në cilën gjendemi. Qka duhet bërë, Edmond? Për momentin, besoj se duhet të formuat një qeveri a ekspertve, a ndryshe një formacion, i ri me njerëz kredibil, me njerëz që vërtet kanë dignitetin për të përfaqësuar dhe profesionalizëm për të përfaqësuar qeverinë. Mbi të gjitha pika ende e vetmja që përfatmir mbeti dhe më e fuqishme është prokuroria speciale, e cila duhet të vazhdojë dhe të gjitha institucionet do të kthehen në dift të prokurorisë speciale. Es as që pritesh se që vetë presidenti do të bie obstruksioni më i madh që ndodhi, ja që rreth godiça më e madhe ndaj prokurorisë, kështu që prokuroria mbi të gjitha duhet të ketë duart e lira për të vepruar dhe ta çojë drejtësin deri në fund. Zotri Osmani. Edhe krahas kësaj duhet të rriten kërkesat, presioni për formimin e gjykatës speciale, cilën e kemi përmend disa herë. Kjo është ajo. Dhe kjo mbi të gjitha, dhe vendi çka është me rëndësi, që ishte debati kur do shkojë Maqedonia në zgjedhje, Maqedonia në bujar zgjedhje do shkojë që është edhe kërkesë tashmë e faktorit ndërkombëtar atëherë kur do të plotësoj kushtet. Kur do të plotësoj kushtet, kur do të ndahet partia nga shteti që është problemi kyç më i madh që vazhdon të mbesi, atëherë duhet të diskutohet se a është përgatitur Maqedonia të shkojë në zgjedhje ose jo. Me çemi fare në fund. Në krahas datës zgjedhjeve do shifet plotësimi i kushteve dhe ajo do ndodhë. Zotri Osmani, sa jeni të kënaqur, po bëhen gati 2 muaj nga emrimi i ministrave të ri dhe të rinj të BDI, sa jeni të kënaqur nga puna e tyre? Po mendoj se 100 ditë që është periudha në cilën vlerësohet puna e ministrave, ashtu që është herët për të dhënë një rezime të tillë. Kjo është periudhë, tash qeveria do jetë në këtë periudhë fokusuar në agjendën e reformave nga raporti i Pribes për të mundësuar kushte për zgjedhje kredibile. Presim opozitat bëhet pjesë e dialogut për të plotësuar sa më shpejt ato kushte dhe të miremi vesh për një zgjidhje konsenzuale për të dalë nga kriza. Kalëm opozitën, edhe pyetja e radhës ka të bëjë pikrisht për atë që u përforcët shumë në opinion. Ende pa u bërë 2 muaj, po flitet për ndryshim të diku është numri 2, diku 3 i ministrave të ri të BDI-së. Mendoj se në këtë fazë të krizës në të cilët gjendet Maqedonia është shumë më pak me rëndësi çështjet kadrovike. Çështjet kadrovike janë luks i një situate më të qetë në vend. Tash është çështja e vendimeve të duhura. Mendoj se po i bëjmë vendimet e duhura. Ne jemi parti për e cila kemi kuadër për shumë ekipe edhe qeveritare edhe lokale ose e cilat do të qoftë. Ndrimet nuk shkaktojnë telashe partijake. Unë kam thënë në disa raste se kemi parti ku një kryetar të një këshilli vendor do të ndryshoni dhe do keni lëvizje tektonike, ne ndryshojmë 8 ministra, 5-10 ministra dhe kjo nuk hetohet pasi që partia ka krijuar stabilitetin dhe kapacitetin e vetë. Nuk hetohet te ju brenda partisë, do të thoni. Jo, thjesht ne kemi ekipe të shumta për të luajtur në forma të ndryshme, për të luajtur këtu kuptoj veprimtarin politike, atëherë kur do të vlerëson partia, kryesia dhe kryetari se duhet bëhet në një reformatim, është e drejtë e tij ta bën çdo moment, por mendoj se tani është koha për të fokusuar në vendimet
e jo në bartësit e vendimeve, pasi që janë kohra dinamike, të vështira, ku duhen vendimet e duhura dhe të matura. Një vendim i gabuar mund të na dërgon në një kahje shumë të keqe për vendin. Ok, zotëri, ju faleminderit për këtë debat të sontëm. Takohemi sërish në Klik Plus, me ju caktoj takim të sërishëm nesër mbrëmje në ora 22:15. Natën e mirë.